12 mos gaboj. Të mos gaboj dhe çuditërisht askush nuk është paraqitur që të më shoqëroj për atje dhe kam edhe hallin e avokatit tim në zotit Cakani që po humbet kohën kot. Mezi po pres të shkoj që në rast parë t'i uroj për teste 3 mandatet që i dhanë me task force-ën e tyre kundër opozitës. Por ikosisht edhe me task force-ën e tyre për të mos vepruar kundër terroristëve elektoral. E ke kopjon avokatit po. Në këmbim të mandatit që ata presin nga Edi Rama që t'jenë të përjetshëm. Të përjetshëm sepse nuk i kuptojnë dot krimet intelektuale të Edi Ramës si generatori që nuk ekziston. President, keni bërë një reagim sot në lidhje me çështjen tuaj dhe mezi prisni keni thonë që të përballeni me gjykatë në fakt. Dhe nuk kam kur ndërmend të kërkoj as mbyllje me procedurë as gjë, mezi po pres në sallën e gjyqit ku do jeni ju, ku do ketë gazetar ndërkombëtar, në mënyrë që të shikoni ato shkrimet e Meropazës edhe të tjerëve si Mero që kanë bërë ata dhe që i falenderoj këta të sfakut, edhe të shikojmë edhe faktet, edhe provat se çfarë është kjo organizat në shërbim të veprave të Edi Ramës. Pjell e një votimi antikushtetues me 69 vota të prokurorit përgjithshëm Arta Markut, që zgjodhi KLP-n në mënyrë të palishme dhe pastaj zgjodhi edhe këta. Kështu që mezi po pres, nuk do të ketë kur kërkesë nga Ilir Meta për mbyllje me procedurë, siç nuk ka patur as në të kaluarën. Dhe ky është një proces që do të fitohet siç fitoi presidenti Ilir Meta të gjitha proceset hetimore që bëri parlamenti me 122 kartona kundër tij si presidenti i Republikës. President, në lidhje me rezultatin tuaj personal në garën, keni një koment? Është artikuluar shumë çka. Falenderoj 8000 herojnë që votuan për Ilir Metën, që u rrëmbyen atë mënyrë terroriste, me vetdije, me firmën e Albin Tumanit edhe të kolegëve të tij. I falenderoj të gjithë ata shokë miq që punuan, por që u tradhtuan nga një maskara i cili me porosin time është President mbyllë se po me prokurori. President. I Partisë së Lirisë, i cili dorëzoi listën prej 12.000 emrash që kishin bërë shokët, miq, dashamirësit e Ilir Metës për do të Ilir Metën te patronazhistët, sepse priste që të bëj sekretari përgjithshëm në vend të Tedi Blushit sipas premtimeve në bashkëpunim edhe me bashkëpunëtorët e bashkëpunëtorëve.